Ish konvikti i ish shkollës veterinare në Shkodër vjon të jetë ende bosh. 6 familje janë strehuar të konvikti tjetër i shkollës Serbën Broci, ndërsa të tjerat vjojnë të qëndrojnë tek të afërmit. Disa javë më parë banuar protestuan duke kërkuar zgjidhje të problemit. Bashkia e Shkodrës nga ana saj tha se po ndjek me prioritet situatën dhe ka komunikuar vazhdimisht me OSHE-n për të krijuar mundësinë e sistemimit të banorëve përfitues pranë banesave sociale të ngritura pranë ish konviktit të shkollës veterinare. Është bërë aplikimi për banesa sociale pranë ish konviktit të ish shkollës veterinare për miratimin e pikëlidhjes dhe vendosjen e matësave. Me datën 30 mars të këtij viti, por OSHE-ja nuk e ka miratuar si aplikim me arsyetimin që banorët e konviktit kanë kontrata me OSHE-n dhe disa prej tyre kanë detyrime të pashlyera. Disa ditë më vonë u lajmërua se ky problem u zgjidh. Banorët bënë dije se prej disa javësh e kanë nënshkruar kontratën me Bashkinë e Shkodrës, por ende nuk ka asnjë reagim konkret. Qiraja mujore varion nga 42.000 lekë të reja dhe deri në 81.000 lekë në varësi të hapësirës për të cilën kanë aplikuar. Përfaqësues të drejtorisë së shërbimit social në Bashkinë e Shkodrës kanë bërë të ditur se transformatori është vendosur dhe në momentin që OSHE-ja të lidh energjinë elektrike në brendësi të godinës, menjëherë do të njoftohen banorët. Bashkia ka përfunduar kontratat dhe çdo veprim tjetër për të realizuar sa më parë strehimin e mbi 25 familjeve në këto banesa sociale të ish konviktit të ish shkollës veterinare në Shkodër.